Po, deregullohet, deregullohet, këtë shkon me rregullim kjo punë. Anej të shkon ka kada kada, qash punohet, qash mund mbre, dimën ka kanë, ene deregullohet ma merë. A ka zgjat hiç puna? Jo, në plan, e zgjat një është kjo, kanë thonë 3 vjeçar, di jese sa të shkruaj duke di. Kjo vërshime natyrore mund vjene, s'mund t'i dale përpara kurkujsh asaj, po në të ardhmen do të rregullohet, do të bëhen disa kanale që dujtë të kjo tokë orë fujti, se këta dikund kanë lanë, dikund jo. Nuk është ai plani që ka kanë përpara, para 50 vjetëve që e rregulla, plus në skaj atje gjithë me fushit dhe jese pa ujë, se në atje nuk kanë lanë ceva si duhet, si kanë kanë ato të moqmi që kanë kanë, gjithë e bëhet nuk e dim kërkush ato, se din kërkush, ato e din vetë inxhinierët, që e kanë marrë masën ta bëjnë. Aperi jo të rregullohet ma merë, mu jesë që kjo tokë që ka met pa ujë, që që kjo është të rregullohet ma merë, që kjo është këtë puna.